Po e ka dhënë vetë përgjigjen. Ai thotë isha unë dëshmitar kur bënte Lul Basha këto, domethënë ku hy unë këtu. Pra e ka bërë këy me Lulzim Bashën i bie, se këta s'din as çfarë flasin. Ndërkohë që biznesmeni konkret që ka një shkeljet ligji që unë kam denoncuar, është një mik, e di, besoj nuk ka njëri në Tiranë që nuk e di, që është mik i zotit Noka. Dhe ai mund të shkojë ta pyesi nëse ka patur ndonjëherë. Ai është ndër biznesmenët e fuqishëm në këtë vend. Jo, nuk e akuzova për diçka. Jo, nuk ta akuzojmë dot sepse është një biznesmen i suksesshëm. Edhe nuk e akuzova pse ka miqësi me të saj, s'është kriminal, nuk po them këtë. Ajo që po them është që duke e patur mik, ka gjithë shansi dhe mundësinë të shkojë ta takojë, e takon shpesh. Por kur ta takoi në ditët në vim, ta pyesi nëse ky ka patur ndonjëherë në një kontakt me Gazmend Bardhin, nëse Gazmend Bardhi e ka kontaktuar ndonjëherë, jo për t'i vendosur gjob, se t'i vendosësh gjob një biznesmeni është krim, do duhet të shkojmë në burg nëse kjo do ndodhte. Por e ka kontaktuar për t'i kërkuar. Atë vetëm Zoti Noka. Atë e njeh edhe Lulzim Basha se dhe kompania e bashkëshortes dhe Kunatit i kishte zyrat në hotelin që disponon ky zotëri. Po ku hyun këtu? Kështu që un ku hy këtu? Ça lidhje ka mundë? Si sekretari përgjithshëm. Po si sekretari përgjithshëm unë mbaj përgjegjësi për veprimet e mia si sekretari përgjithshëm brenda Partisë Demokratike. Dhe aty në atë pohim të gënjeshtër që Zoti Noka ka thënë, nuk ka përmendur vetëm Zotin Basha, ka përmendur dhe mua. Dhe unë ja përgjigje vetëm për veten time. Se unë nuk jam avokati askujt, secili do duhet dal vet dhe t'jap shpjegime ku ka një akuzë. Unë vetes time, për veten time, mbaj përgjegjësinë atë që them. Zoti Noka i kam kthyer një përgjigje, i kam kërkuar ta pyesi mikun e tij, nëse kjo gënjeshtër që thot është e vërtet apo jo, dhe ndërkohë vetë Zoti Noka, atë që ka pohuar, thot, unë jam dëshmitar që ka ndodhur kjo. Pra ka qenë ai aty kur është vendosur gjoba, se unë s'hy në këtë çështje. Prandaj, fakti që nuk i përmendin dot oligarkët, fakti që janë borxhli tyre apo të lidhur me ta, nuk do duhet bëj të hedhësh balt. Të kesh miqësi nuk do të thotë që je borxhli apo i lidhur, po të kesh miqësi. Jo.